19 vite në skenën politike, kur nuk u morë vesh se cilës provijendës politike i takojnë. Të djath apo të majtë, populli thot as mish, as peshk, e të këpritëm të jenë mish apo peshk në dollën salata e hudra. As gjëtëre e as shma pak të mirë nuk erdi, as në skenën politike e as për qëtarët. Sot bëdhe i hoqë i dorë nga status i uqëkës, nga barazia shqiptarve, nga drejtsia, nga kërëminisë i shqiptar dhe nga gjithë shkat që kishtë premtuar. Stili i vjetëri mashtrimit dhe hipokrizis vazhdojnë. Një parti e dalë nga lufta, që nga emblema ku që kalojnë në ngjyrë dhe kaltërt. Sot po tenton të mashtroj qyëtarët dhe në veçanti shqiptarët me ngjyrën e gjelbër. Ende pa po u zjedhur probleme komptare, apo tematike si që pretendojnë të quajnë ata, sot thanë se do të meren me punë të gjelbërët. Ramis Merkot gjdo ditë për e drunjë e uzurpojnë hapsirat të gjelbërta, ndërsa Ahmeti flet për ambient. Sot të tova s'ka uj për pje dhe ka erë ndotur, dërsa meti flet për jetë cilësore. Sot qëheri ka kaos urbanistik, pa uj sielës dhe pa kanalizim, dërsa meti flet për ekologji. Sot komuna e likovës jeton pram pendës për pa uj, dërsa meti flet për ujra dhe gjëbrime. Uj sot këshpërdoret gjithandej nga hidrocentralet, bizneset e funksionarve të bëdëjis, e kryetari të tyre pa fjetë turpi dërth lotë krokodili për uj për pje. Partia që dështoj me integrimet evropiane, sot në vend që të dorhiqet, po maskot si Partia e Gjelbër të Evropiane. Kjo është kulmi i hipokrizis. Të gjelbër do jenë ata që për 20 vite lanë shqiptarët pa barazisë sociale dhe ekonomike. Për të qenë hipokrizia dhe më e madhe vetë aliameti, numrojt deponit e lumeve të ndotur dhe për këtë rast tha se nuk janë fajtori institucionet, për fajsoi qytetarët. Po diçka e mirë po vjenë, edhe këtu ka vetëm një lajm të rri. Bëdhje pranoi në këtë ditë botërore të ambientit se kanë zgjebosur politikë bërjen me njyre në kaltërt dhe e mira është se në vjeshtë komuna shqiptare do të qlirohen dhe pastrohen nga regjimet dhe kuadrët e një losurat të bëdejsë. Ditë e mirë në të vërtet po vjen për pas të, të